Largimet nga Feronikeri nuk kanë të ndalur, pas ndarjes miqësisht me trajnerin nga Niseidiun, kampionin e fuqi i futbollit kosovar të enjtë në mesditë është ndarë edhe me portierin Granit Kolshi. Lajmi është konfirmuar nga klubi nëpërmjet faqes zyrtare, por edhe nga portieri Kolshi, i cili ndarjen e ka bërë publike në rrjetin e tij social në Facebook. Pas kërkesës së vet lojtarit, Feronikeli sot e ka liruar nga klubi gardianin Granit Kolshi pas më shumë se 6 vitesh, duke i dëshiruar sukses. Ne falenderojmë për gjithë kontributin e madh dhe të pakontestueshëm dhënë nga Kolshi gjatë gjithë këtyre viteve. Faleminderit Granit Kolshi, gjithmonë do të mbetesh pjesa më e ndritshme e historisë së klubit, thuhet në njoftimin e Niklit. Ndërkaq Granit Kolshi ka falenderuar të gjithë dhe ka thënë se për disa arsye personale po ndahet me klubin ku arriti sukseset më të mëdha në karrierë. Ju njoftoj se që nga sot edhe zyrtarisht do të ndahem me klubin e Feronikelit. Në një bisedim me kryesinë e klubit, u dakorduam që t'i ndajmë rrugët për disa arsye personale. Falenderoj pikë së pari tifozët Tigrat e Zi, të cilët kur nuk u ndalën së përkrahuri mua dhe gjithë klubin. Kryesim për punën e palodhshme që bën gjatë këtyre viteve dhe që më liruan lojtarët me të cilët kam kaluar një kohë të paharruar dhe stafin e Feronikelit, të cilët do t'i respektoj gjatë gjithë jetës. I uroj gjitha të mira qytetit të Drenasit, ka shkruar Kolshi. Kolshi e kishte paralajmëruar largimin nga klubi edhe në gjysmën e kampionatit, ku i kishte befasuar të gjithme deklaratën e tij për t'u larguar nga Drenasi dhe kështu ai e mbajti fjalën e dhënë. Granit Kolshi është portieri më i mirë në historitë të skuadrës së Feronikelit. Ai u bashkua me Nikli në vitin 2009, ku skuadra bënte gara në ligën e parë dhe vetëm pas 2 viteve u inkuadrua në Super League. Dy kupa të Kosovës, një titulli kampionit, një superkup dhe një kupë pavarësisë në Vlorë janë sukseset e Kolshit brenda 6 viteve me Niklin. Por Kolshi në janar pritet të fitoj edhe çmimin si portieri më i mirë në Kosovë për vitin 2015.